djal? Edhe ti të pëlqeu? Të pëlqeu? A të pëlqeu? Je bërë si një fëstëk përbes. Përbes. Po? Por kur do ta vesh këtë fustan? Ndoshta duhet ta vesh ndërsa laj verandën. Ç'mendim ke? Mendoj se do të dukem shumë bukur. Mundet. Këtë do ta veshësh në dasmën e valla Aliut dhe motrës Merxhan. Motër? A do të martoheni? Vajza ime Merxhan, a është e vërtet kjo? Po vendosëm me letër njoftimin tim, shpresoj, por është e vështirë. Vajz, pse është kaq e vështirë? Ke gjetur babain e Aliut dhe do ta gjesh edhe babain tënd. Babain tim. Dhe vetëm në ferm mund ta gjej. Nëna. Është në parajs, shpresoj. Në rregull, prokuror. Ju jam borxh juve. Faleminderit shumë. Në rregull. Merë edhe pi pak çaj. Faleminderit vëlla. Çfarë ndodhi? Me kë po flisi? Kam bërritur një dosje për vrasjen e nënës së Merxhanit. Le të shohim se si është situata. Prit, do ta hapun. Kara? Sare, Çfarë ndodhi, pse erdhe? ti po ma thyen zemrën mua. Ti studiove shumë, u bëre vajzë e rritur, u bëre prokurore, por nuk u bëre shtëpiake asnjëherë. Të paktën të thoje mirë se erdhe. O, zoti i madh, më fal mua. Kara, Mirë, mirë. Kam një mesazh sekret për ty nga Aliu. eja hyrë brenda, ta shohim mesazhin. Një minutë. Hiqi këpucët ose vish mbulesa këpucësh? Çfarë mbulesësh? Nuk keni pantofla në treg? Çfarë bën kështu, o zot, shije këtë. Prit. Këta janë shumë të mira për ty, apo? Nuk e di, do e shohim. Nuk u bë me qera fjala, meri më të mëdhaja. 47 është Mire, numri. eja hyr. Vëlla Mete, çfarë bën? Mirë, Kara, mirë se erdhe. Mirë si u Ma gjeta. je pallton ta marr. Zipkini si është? Zipkini mirë është. Pse si të jetë? Mirë. Pse pyet? Nuk ka asgjë, Kara. Hyr, ulu, nuk ka asgjë. Nuk ka asgjë, pra. Atëherë, Aliu ka një mesazh sekret për ne. Sekret. Sigurisht, shumë sekret, një sekret i vërtet. Kemi një mision të rrezikshëm njerëz. Kuptone këtë. Detyra jonë është një dasm. Kuptohet, martesa është edhe më e rrezikshme. Vërtet. Vazhdo, thuaje më. Çfarë thot Aliu? Aliu thot që ndërsa po kërkonte motrën e tij të humbur, të mos humbasim shumë kohë, shko në prokurori dhe hetoje familjen e Merxhanit dhe këtë problemin me identitetin. Tha, prandaj erdha tek ti. Mirë pas ka thënë. Unë isha gati ta shqyrtoja dosjen e nënës së Merxhanit. Mrekulli. Sa mirë që erdhe, do të më ndihmosh shumë ta plotësoj atë që mungon në dosje. Sigurisht, urdhëro, prokurore, si duash. Atëherë, nëna e Merxhanit quhet Aisha. Aisha. Emri Gylajshe vjen gjithashtu nga atje. Vërtet? Vërtet. Po ne kur e gjetëm Gylajshen për herë të parë, Merxhani pa të thënë. Emri në nëstime quhej Aisha, por ajo kur nuk buzëqeshi. Ajo tha të jetë emri kësaj vajze Gylajshe dhe të buzëqesh. Vajz, Ali është vajz. Si duhet ta quaj? Gylajshe ndoshta?
Nëna ime quaj Ajshe. Kur nuk buzëqeshi? Le të jetë Gylayshe dhe të buzëqesh. Gylayshe. Gylayshe. Në fakt, kjo grua kur nuk buzëqeshi. Ajo kishte vdekur në burg. Mergjani ishte 6 vjeç në atë kohë, mendoj kur shkojnë në burg, kur e qua në qendrën e strehimit. Gruaja atëherë në pamundësi për të duruar mungesën e Mergjanit. Ajo vari vetën. Sare? A je mirë? Unë do të shkoj në banjë, të lutem. Gjithçka është në rregull. Sare, Nuk ka asgjë, thjesht. Kur e tha se e kishte varur veten, nuk munda ta kontrolloj veten. e di. Mirë, tani do të qetësohem. Po pra, tort me çokoladë për të gjitha telashet tuaja. Vajza, shikojeni pak gjendjen tuaj. Ju e bët? Po, ne e kemi bërë. E motra ime ishte pak i mërzitur së në mëngjes, e doja ta gëzoja atë me tort. Po, motra Gylayshe sugjeroi të bënim piknik. Ide shumë e mirë. E hajde tani, Hajde. le ti marrim edhe këtë jastëk? Ma jep mua atë, hajde. Faleminderit, motër. Prit. Ha? Po, pra. Motra ime, a je mirë? Mirë jam. Nëse gjej motrën e Aliut, do t'jem edhe më mirë. Do t'a gjem dash zoti. Urdhëroni. Ja, kështu? Vëllali? Barbar, çfarë bët? A keni arritur ta gjeni Pamirin? Jo. Nuk e gjetëm dot, ka ikur. Të poshtrit që kërkojnë motrën e vllait Ali, ata e gjetën Pamirin para se të ikte dhe e rrahën keq, shumë keq. Çfarë do të ndodh tani? Nuk e di, Mergjan. Nuk e di. Ne nuk e dim se ku është Pamiri, nuk e dim se ku është motra ime, nuk e dim se ku është pasaj. Nuk dim asnjë gjë. Do ta gjeni, vëlla. Zoti do t'ju ndihmoj. Dash Zoti. Dash Zoti, por na lën në një situatë të dëshpëruar. Hajde, heja, uluni atëherë. Hajde vlla, ulu. Le ta ham këtë tort. Të marrim pak ajër të pastër, ndoshta do të gjejmë diçka. E ke gatuar këtë vajzë? Ha? Nga e
e dieti? Sepse kudo është plot me prova. Miell të kam betur në hund, fshije. Ha, të faleminderit. Do t'i telefonoj Karajt dhe do të zbuloj se çfarë po bëjnë atje, nëse ka ndonjë lajm. Po, Barbar. Alo, çfarë ke bër? Ende nuk ka asgjë. Fike, do të telefonoj nëse gjejmë ndonjë gjë. A je mirë? Mirë jam, s'ka gjë. Mrekulli. Ne do të vazhdojmë të studiojmë dosjen. Pse kjo grua shkoi në burg? Çfarë bëri ajo? Ja, ky bastardi pra, i poshtri, baba i Merxhanit, ai nuk u martua zyrtarisht me këtë grua. Dhe ai vazhdimisht e tradhtonte atë gjithsesi. Ai shoqëroi me gra të tjera, e kupton? Ai piu dhe rrau nënën e Merxhanit, e rrau shumë. Një ditë ai u përpoq ta godiste përsëri kur ai ishte shtatzën me Merxhanin. Gruaja për ta mbrojtur veten. Dhe ajo ishte shtatzën. Për ta shpëtuar veten dhe foshnjën që mbante në bark. Ai e mori këtë thik. Ai plagosi atë njeri. Dhe vdiq ai. Sare. Motor qetësohti. Sare, a je mirë, u largove, unë ndjeve keq, e janë ndihesh keq përsëri. Ka ndonjë problem? Është ky problem. Njëjtë si ai ishte edhe baba im. Mos thuaj. Nëna ime u divorcua nga edhe iku. Pas të shkoj dhe u martua me nënën e Sares. Ne kemi një baba, por nëna të ndryshme. E kuptoj. Sara ishte dëshmitare e dhunës së tyre shumë herë. Kur e dëgjon këtë mërzitet shumë herë. Në rregull, vëlla, në rregull. Mirë jam. E kuptoj, vëlla, e kuptoj shumë mirë këtë. Ka kaq të poshtër, vëlla. Çfarë mund të bësh? Ja, kusht. Gjithashtu në shtëpinë tënde. Vëlla, mos e bëj. Një minutë. Çfarë do të thuash me këtë? Çfarë po them? Zipkini është një libertin i vërtet, them unë. Kuptohet? Ai rrotullohet vazhdimisht rreth motrës sime, nuk njeh kufi dhe kjo më zemëron shumë. Në rregull, vëlla. Në rregull, mirë, shkëlqyeshëm, është e shëmtuar. Vëlla, në rregull, pra, mira është jo tani tema jonë, të lutem. Për çfarë po flasim tani? Më intereson mua më shumë se ti? Më shiko, Kara. Nuk mund të mbrojë motrën time nga baba im. Smundja që heq nga dora atë. Nuk do ta bëj më këtë gabim. Për këtë shkak, thoj atij faqeziu Zipkinit që të largohet lart motrës sime. Por ndryshe do të shihni një mete tjetër të cilin nuk e kishit parë më parë. Dhe askujt nuk do t'i pëlqej ajo. Dëgjuat? Zipkin? Ai nuk është një libertin. Ti e di që është, Kara. Do të them atë që e di unë. Vëlla im nuk është as pak një libertin, dhe ai nuk është asgjë si baba yt apo baba i Merxhanit. E kupton këtë? Ha, vëlla im mund të jetë ndonjëherë i utuar. Faleminderit. Ose mund të habitet ndonjëherë nga ndjenjat e tij, por kjo është vetëm kaq. Zipkin është personi më i guximshëm që mund të shihni këtu. Kuptove? Dhe do jetë keq për çdo që thotë të kundërtën. Nëse edhe njëherë flet për vllajën tim përsëri, në lidhje me vllajën tim, jo libertin, jo gjitha këto, nëse e dëgjoj, vetëm edhe njëherë, mete më dëgjo.
Ju gjithashtu do e shihni anën time më të keqe dhe s'do jetë as pak mirë për ju. A më kuptove ti? Hajde mirë pafshim. Sare, Jo, nuk jam. Kisha kaq shumë frikë se do ta thoshe të gjithë të vërtetën. Mendoj se e gjeta. Çfarë? Vlla, nëse gjejmë njerëzit që po kërkojnë motrën tënde, ne mund të zbulojmë emrin dhe kështu me radhë prej tyre. Marbir, si do ta dim, ne as e dim se kush janë këta. Vlla, qohu. Duhet të shkojmë në atë shtëpi. Eja ngrihu. Barbar? Do t'ju dërgoj në lokacion sot pas ditën orën 8. Në rregull? Unë s'kuptova asgjë, çfarë ndodhi tani? Si do ta gjejnë, unë nuk kuptova asgjë. Ai, unë mendoj se ai është duke përdorur atë njerëz si karem. Çfarë do thotë kjo vajzë? Pra këta njerëz ja dhanë numrin e Aja Ragipit për të telefonuar kur e gjeti vajzën. Tani Barbari do të shkoj, do të detyroj Ragipin të thotë se ka gjetur vajzën e tij, dhe në këtë pikë do të kap atë njeri. E nuk e di, pra këtë e kuptova nga sjellja e tij unë. Zot moj motor. Tërë këtë gjë e kuptuat vetëm me sjelljen e tyre? Ha? Mashallah, çfarë mund të them? A, edhe ti u bëre policia? Me këtë rish ashtu bëhesh, thon? Ose do të bëhet, ose nuk do të bëhet. Përshëndetje, vajza. Përshëndetje, Zotrikara. Unë kur nuk isha parë një njeri aq të mirë sa Zotrikara. E si unë da, zonja, hyma me një person të tillë unë nuk e kuptoj. Është e vështirë të gjesh diçka më mirë. Dëgjoj, vajzat kanë të drejtë. Ti nuk e di vlerën time. Nuk kemi asnjë shans. Kara. Mirë, e kuptoj problemin tënd me nënën time, po me mua ç'ke? Vazhdimisht bën shaka si kur ke të drejtë, gjatë gjithë kohës. Shiko, kjo tashmë po kalon nga bordi. Jepi fund kësaj tani. Po kjo ç'është tani? A je fëmijë ti? Oh, fol po të them. Jo, nuk dhe e bëj. E kam kuptuar këtë, nuk i tregoj sekretet e mia në vende publike, nuk e bëj. Sidomos me njerëz që mbajnë përgjues me vete. Nuk flas fare me ata. Unë nuk shpifa për ty. Ti e vrave babain tim dhe e faj një hodhe Zipkinit. Të bëra të rrëfehesh. Kjo ishte e vetë një mënyrë për ta shpëtuar Zipkinin. Nga dashuria. Pikërisht. Është mirë. Ka një frazë. Me siguri e ke dëgjuar. Në dashuri dhe luftë të gjitha metodat janë të mira. Ç'lidhje ka kjo? Kjo është e bukuria ime. Ti përdor të gjitha metodat nga dashuria. Dhe unë përdor çdo metodë për luftën time. Ti u përpoqe të më shkatroje për dashurinë tënde dhe për hir të luftës sime, unë shkatrova babain tënd.
Tani është rradha e nënës tënde. Unë dhe ti jemi të njëjtë. Unë me ty nuk jam e njëjtë. A je sigurt? Shumë e sigurt jam. Ti meriton të shkosh në burg. Në rregull. Atëherë do të pyes kështu. Unë meritoja të shkoja në burg. Por a nuk meritonte babaju të vdiste? Më trego pra. Mos fillo më njëherë. A e keni parë zonjën Hyma? A e ndoqi zotrikaren e pash herën e fundit. O zot, zonja Naz do ta kuptoj. Shiko, Kara. Të gjithë përpishen të harrojnë disi të kaluarën. Dhe nëse nuk munden, të paktën përpiqen. Edhe Lara. Lëre edhe ti, lëre. Mjaft luajte me mua dhe me nënën time, mjaft! E do kaq shumë këtë? Ne punojmë në të njëjtën kompani, jetojmë në të njëjtën shtëpi. Dua paqe. Paqe. Në rregull. Atëherë dil me mua. Çfarë? Ti ja nuk the se dëshiroje paqe? Nëse do që unë ta lë rehat nënën tënde, bëhe dashura ime. Çfarë po ndodh këtu? Asgjë sapo fola me ishte thiurën time për dashurinë. Po sigurisht mami nuk ka nevojë të di asgjë për këto. Turp. Hyma, çfarë po ndodh? Me që nuk do të më lejosh të pi, ish ma qafe, po më nervozon. Qepe gojen. Vëlla Sabit. Vëlla eja këtu duhet të diskutoj diçka me ty. Jo nuk do vi. E tani shko, qfar po pret? Nuk ke do një gjatë tjetër për të bërë. Shko tani! Kam një punë. Dëgjo vëlla, kemi punë për të bërë, duhet të flas me ty për diçka, vëlla Sabit. Puna ime nuk është me ty, unë kam punë me Ajashin. E që punë ke ti me mua? Do të vëzhgoj. Ju tashmë më keni paketuar, si mund të ik ju? Po pres këtu, hajde ik tani, ik. Shko, shiko punën tënde. Paketa Ragip. Dëgjo, me të vërtet duhet të flasim urgjentisht. Të flasim me ty, eja të lutem. Tani ka një çështje urgjente. Nuk ka më çështje tjetër. Je kokë fort, nuk do vish. E drejtë që e martë. Si e përballoni këtë të shmendur ju? Ha? Edhe njëherë thua diçka të keqe për vllajën tim, do të shkel me këmbë. Në rregull, mirë. Nuk thash asgjë për vëllain tënd. Me që ra fjala, unë sa po e thash këtë. Vëlla Sabit, shkojmë tani. Shkojmë. Vëlla Sabit, eja. Eja, vëlla Sabit. Vëlla Sabit.
Në këtë biznes gomash, ka aparat të mira, ha? Apo vetëm e rrotulloni banakun këtu, e s'bëni asgjë tjetër. Banaku nuk rrotullohet. Banaku është i palevitshëm. Ashtu si unë flasun. Nuk po them për këtë. Do me thonë, territori është shumë i vlefshëm. Dhe në të vërtet, si i fitoni parat këtu? Këtë pata. Baba i Aliut nuk do ta kuptoj. Çfarë nuk kuptoj? Në çështje të tilla, çfarë nuk kuptoj unë? Më thuaj ti. Sepse ne fëmi ne nuk shesim. Këtu mbaroi puna e Sabitit. Faleminderit. A e qërtove dhe u qetësove? Shumë. E dia. Hajde. Eja do të flasim atje. Eja shkojmë. Eja, vëlla. Vëlla Sabit. Ti këtë Sare, ti vazhdimisht e quan Sare dashuris. A je vërtet i dashuruar me Saren, vëlla? Gylajshe më tha mua, dashuria është e dyshimt. Dashuria është e shqetësuar. Është e dhunshme. Ashtu pra? Ashtu pra. Sabiti nuk ka dyshime për Saren. Ai nuk është i shqetësuar. Nuk ka dhimbje. Do me thonë, Sabiti nuk është i dashuruar me Sare. Po ti? Unë? A dyshon në dashuri me Saren? Jeni shqetësuar? A ka dhunë vëlla? Është gjithë shka aty. Si do më zdun. Duhet ta kishe parë herën e fundit kur më dëboj nga shtëpia. Ashtu më goditi me jastik për të më bërë të ikja. Ajo hodhi gjithë shka në mua. I lumë dashuri Sare. Ajo ka bërë mirë. Vëlla, mos më bëj presion. E kam kokën e ngatruar. Nëse ke kokën ngatruar, krej flokët. Shive, të lutë e maruaj mendjen time. Vëlla Sabit, mënyrë figurative. Kupto pak, për katë shumë vite nuk mund ta kuptosh çka është sens figurativ. Në kuptimin figurative thash vëlla. E di.
Nuk do të funksionoj me Sarën ashtu si me Hymen. E di, është e pamundur. Vëlla Sabit, do të pyesja diçka. Unë nuk e di në cilin jam dashuruar, vëlla. Si ta kuptoj këtë? Kur e sheh Hymen, çfarë të ndodh këtu ty? I qetë jam. Logjike. Dhe kur e sheh Sarën, çfarë po ndodh këtu? Kërcen si i çmendur. E pa logjikshme. Çfarë mendon kur e sheh Hymen? Mendoj se duket si princesh. Çfarë tjetër më nevojitet? Mendoj se e gjeta. Unë mendoj se është një mrekulli e madhe që jam me të unë tash. Kjo është ajo që po mendoj. Logjike. Dhe kur e sheh Sarën, çfarë mendon? Nuk ta them këtë. E pamundur. A mund të gje? Çfarë po shet tani? Ha? Po tani që të bëjmë? Vazhdojmë kërkimin? Jo. Por kam një plan më të mirë për të gjetur motrën time. Mirë, mirë. Bëja ata që planifikon. Gjeje motrën tënde dhe më lërë të i nga këtu. Jam lodhur tashmë. Ti as që më jep asgjë për të pirë. Muare ti pianes si poshtër. Cili është plani? Do ta shohësh mbret. Budallenj. Ulu. Njerëzit që të ndjekin ty, të dhanë ndonjë numër? Tashmë e lëshoj gjuhën kur e them këtë. Unë them më si dhe një pije sepse nuk do t'ua them. S'do ta thuash. Dëgjoj këtu, do ta derdh përsëri. Do ta derdh me kënaqësi, më thuaj, dëshiron të mbytesh? Ai është regjistruar si ngatrestar. Ngatrestar. Ti dërgojmë një mesazh këtij ngatrestarit. Ky është Ragipi. E gjeta vajzën. Më thanë ta merrja me një herë. Tani çfarë do të bëjmë? Të dërgojmë një mesazh tjetër. Nesër në mëngjes do ta çoj në breg. Unë nuk do të refuzoj një shishe alkool nëse ju e sillni atë. I kënaqur? Duhet jetë pak më bindse, apo jo, vlla? Nëse nesër në mëngjes shojnë se nuk e keni marrë vajzën, të gjithëve do t'ju vrasin, ta dini. Bir.
Do të shkojmë ne, baba. Ke për të shkuar ti. Po më bën kare mua. Më të gjobir, budalen. Hape derën, djallë. Hape derën. Birim. Gjemal, qëfar është ajo? Qëfar ndodhi? Përshëndetje. Përshëndetje. Aga, kam ardhur të marr ty. Ju jeni thirrur në komitetin e hetimit. Ata do t'japin vendimin. Çfarë vendimi? Unë thjesht paraqita një kërkesë për të kthyer në polici. Ky është vendimi. Kështu, pasi që çështja e Çatallit u mbyll. Është e vërtet? Morbir, ke bërë mirë, po nuk na the asgjë. Vlla, nuk e di, nuk doja të inkurajoj aty për shkak të kësaj. Nuk mund të shgënjesh kështu. Hajde, dash zoti do të vish me lajme të mira. Shpresoj. Hajde, mirupafshim. Mirupafshim. Mirë se erdhë, zonjë. Përshëndetje. Përshëndetje. Këtu duhet të jetë shumë shtrenjtë. Uf. Mirë se erdhët. Përshëndetje. A keni një rezervim? Duhet të ishte në emër të Barbarës Tunallë ndoshta. Urdhëroni, do t'ju shoqëroj. Nuk ka nevojë as pak. Ju lutem. Faleminderit. Dëshironi të porositni apo do prisni? Jo, unë do të pres.
Faleminderit. I lutem zonjë. Oha. Barbara, nuk do të vish? Të unë gjatjeta zonjë. Kjo karige është i lirë? Nëse të duhet, mund ta marrësh. Nëse mund të të marrë dhe ty, do më hynte në punë. Do t'ja dalesh mba ndoshta. Unë e kam një takim sonte po e pres dikë. Po, por me kë? Do të doja të dija kuj do t'ja kushtoje kohën tënde. Unë nuk jam ai lloj personi me të cilin mund të ngatrohesh. Prap se prap ti e di. Mendoj më mirë të më njohësh më parë. Dhe pastaj mendoj se do të bësh zgjedhjen e duhur. Unë jam komisari Barbaros Tunali. Komisar? Pikërisht, përsëri komisar. Ti ja u ktheve? Po, sa po u ktheva. Barbar, jam shumë e lumtur. Jam shumë e lumtur. Jam shumë e lumtur. Shumë jam e lumtur. A prandaj e vonë ti? Nuk jam vonë. Vonë je, Barbar? U lodha këtu duke të pritur, mendova se nuk do të vije. Nuk jam vonë, Gylajshe. Të pash kur arrite me makinën. Të pash që rregulloje flokët e rrobat. Të shikoja që në fillim, që kur ke ardhur. Kështu që pash gjithçka mos më gënje. E nëse më ke parë, përse nuk erdha atëherë afër? Ndoshta se u emocionova pak. Sepse vazhdimisht po mendoja që për çfarë do të bisedojmë ne të dy. Atëherë ndoshta duhet të ulemi dhe të fillojmë. Në rregull? Barbar, jam gati të plas tani. Betohem në Zot, nuk do të që ndonjë komisar do të marrë mbi supë dhe do t'ikin nga këtu. Do të më marrësh? Po, do të marrë.
Barbar po plas tani më thuaj. O zot, po më bën ta shkatroj imazhin tim si një zonjë. Do të vdes për imazhin tënd të një zonjëje që ke. Prandaj kam nevojë për ty, Gylajshe. Për çfarë? Kam nevojë për ty. Sinqerisht nuk funksionoj. Ty po më thua diçka. Sa po më hedh një sy, problemet më largohen. Mua më ikin shqetësimet, zemërimi largohet e shumë të tjera. Kushdo përveç teje, çdo gjë përveç asaj që thua ti, çdo gjë bëhet gënjeshtër dhe nuk më intereson. Gylajshe. Me të vërtet më mungon. Dhe? Mënyra se si më shikon në sy dhe më thua Gylajshe. Gylajshe, më vjen keq. Më vjen keq që të lash në tavolinën e dasmës dhe u largova. Për shkak të babait tim, më vjen shumë keq që njeriu që e dua kaq shumë e trajtova aq keq. Më vjen keq që e urrej kaq shumë. A e ke falur? Njeriun që unë e dua? E fala njeriun që doje. I dashur yt. Me të vërtet. Ashtu është Gylajshe. Çatallin nuk do ta fal kur. Nuk do ta dua kur. Por nuk mund të fajsoja më veten. Faleminderit ty. Ndonjëherë, kur mendoj për këtë, i them vetes, kjo vajzë më do për një arsye, dhe një arsye të vetme. Sigurisht se ka një arsye. Çfarë po mendon? Gylajshe, nëse kjo është në rregull me ty, atëherë ky njeri dëshiron të jetë përsëri pranë teje. Më duket se nuk të kuptova mirë. Çfarë dëshiron? Mendoj se duhet të jesh pak më i qartë. Unë them se e dua vërtet këtë vajzë. Them se jam kokë e këmbë në dashuri me këtë vajzë. Dua të them, a mund t'i fillojmë të gjitha nga e para?
Bëhu e dashura ime, Gylajshe. Dëshiron? Do ta bëj sigurisht. Por mos më lërë përsëri mua në rregull? Vetëm nëse vdes. Heja këtu.